Popull edhe si lagje. Kena bloku rrugën hene e parë, na kanë thënë për 15 ditë. Ja u kena liruru mas 15 ditëve. E kena bloku prap, na kanë thënë një muaj e gjysë. Edhe për një muaj e gjysë, kërrejnë burrat, ja u kena lanë. Mas një muaj e gjysë, vazhdojnë prap. Edhe na kena dalë në rrugë. Edhe na dumë drejten tonë, se këtu nuk ka qenë rrugë tralash. Ka qenë rruga lagjes, rruga kalamajve e fmive. Masa njëna në fund, nasimi kam i kazë, jena rëbë, mbi gjitha, po i falim shpeja si na i kini shemë. Po fmija si janë gjumë, që qëhet tremshëm, e që qëhet në tragedi, shok e spitali s'ka ku zho. I smuni me oksigen, i smuni me të meta, të qëhet e tremet, më të dije se shatë u bo, a janë shumë e pa drejtë. Jo në 300 vjetë jo, në jetë ofshim, se s'kena me jetë u, po shtu jo. Unë ma përra ka me dalë me gjithë një të smunë, se e kam shërë djeshë, ka me dalë unë diri kur ta ti hekun këtë tralat. Unë ma përra, le mos dolin lojgja. Po lojgja dhe dolin. E përse më për të balkanu e më të një se kadës, kush e kadës? Në i fjallë kusene në të rezistu, edhe thonë një përshkoni më zhukat, një përshkoni to. Gajtë do rezistuje dhe një pyt në fundë. Që isha të ditë, ha? Jo, po, po. Jeta 5. Sa më shpe? Dhe firmat e kërë familjarëve. Po, po. Qenë firma autentike në lidhën shesh këto gjitha. Masanej, firë ka këtë mene. Se kanë gjithë kurur në... Sa ditë ka që këni bukur rrugën në Vardjarë? Oshë 5 ditë që protestojmë këtu, dhe nuk kemi marrë asnjë zgjidhje. Që ju kanë thënë sot? Sot ka ardhur policia. Policia ka qenë pushteti, edhe pushteti s'ka marrë asnjë mas. Na mashtroi dy herë këtu, një herë i lam një muaj kohë, pastaj i lam një muaj e gjysë kohë dhe nuk morën asnjë mas. Çfarë do bëni? I kemi njoftu, kena komunikuar me telefon, na ka thënë mos e lëshoni më rrugën. Vetë ata. Ashtu, mund tjetër shënojnë policinë. Por ne i bëjë thirrje spakut të vi të marri në hetim të gjitha këto, duke fillu që nga ato guroret e deri ke, ashtu, kjo është rrug urbane që nuk lejohet të kaloj tralit me 20 tonë. Janë, kemi njerëz smur, kemi njerëz, ka një ndotje të tmerrshme pluri kur punojnë tralat, këtu ne kemi dy rrugot, hikim me gjithë shpia për i këtu, da heqin për i këtu, ose të gjonë rrugën, të gjonë venin, të kalojnë atje ku si pas ligjit. Do rezistojni? Do rezistojmë deri, ashu, odën ashu, ose do vdesim gjithë këtu. Deri në vdekje kena për të rezistu, se s'kemi, jemi për mbjetes, nuk jemi dalë, as kemi qenë problem, as ka pas punë policia në erë këtu, ne kemi të drejtë. Spaj faleminderit që keni ardhur, ju vlerësoj shumë. Unë jam banor i lagjes, kam shpinë këtu, 10 metra nga, do thënë, kam portën këtu në rrugë, dhe kamionat ka 4 vite që në bërë shumë problem. Nuk është një protest që e thirë mëse organizu, mëse u bom, do thënë, në mënyrë të organizuar, ishte një shpërtim spontan, pasi nga ka shkuar thika në palcë, do thënë, nga zhurma, nga ndotja, nga dridhja, sepse këtu kanë kaluar 800 kamiona në 24 orë,
801.000 kamiona dhe ka qenë autokolona kok në kok 4 km nga këtu e deri te Guroret. Ka qenë autokolona. Tani ne si banor kemi firmosur një peticion, t'ju atregoj këtë kamera. Kemi mbledhur firma këtu në rrugë dhe janë gjithë krye familjar dhe banor të lagjes, domethënë. Dhe janë diku këtë 80 firma, ja kemi dërguar në dy kopje kryetares bashkisë Kurbinit edhe shefit komisariatit të policisë Kurbin. Pse ja kemi dërguar këtyre dyve? Sepse në protesta e parë nisi në janar, në fund pak pas festave dhe erdhi kryetaria bashkisë Kurbinit na kërkoi një muaj afat për shkak se do të miratonte disa leje për të caktuar një rrugë Guroreve, sepse në atë kohë nuk kishte rrugë. I dham një muaj leje, pas një muaj skadoi afati, nuk u bë kjo rrugë, bllokuan prap rrugën, erdhi nën kryetari i bashkisë. Dhe bashkë me shefin e komisariatit kërkuan edhe një muaj tjetër leje për miratimin e lejeve në Këshill Bashkiak. Pas një muaj ne i dham 45 ditë, pas 45 ditësh jemi sot në protestën e tretë, ku do thon as nuk është ndërtuar rruga, vetëm se kanë bërë disa letra. Ç'është? Është vendimi Këshillit Bashkiak numër 2 datë 23/5/2023. Kanë marrë një vendim ku thon miratimin e aksesit rrugor për kalimin e automjeteve në aksin përgjatë lumit Droj. Cila është rruga? Është kjo këtu. Se na kanë po, do të thon puna s'ka nisur akoma, por zgjidhje ligjore është dhënë. Kjo është rruga e planifikuar nga Këshilli Bashkiak edhe nga urbanistët e bashkisë, ku është nis ke Guroret edhe Zbret. Ktu jemi ne. Kjo është rruga jon, ktu jemi ne. Ata kërkojnë. Po, do të thon ne kërkojmë që të devijojnë kamionat sepse un personalisht kërkoj bllokimin fare të Guroreve, se nga shpërthimet banorët banesat që janë aty afër 500 metra janë të dëmtuara të gjitha, un i kam inspektuar vet. Ka banor këtu që janë dëmtuar shtëpiat nga shpërthimet, se këta bëjnë kanë edhe gjithë bukur bëjnë shpërthime natën. Tani, Këshilli Bashkiak ja ka përcjell Këshillit Çarkut. Dhe vjen vendimi nga Këshilli i Çarkut, që thotë konfirmoi bazueshmërinë ligjore të vendimit numër 2 i 3 i 23. Pra do thonë në formë ligjore kjo rrugë ka marr fund. Nuk është problemi te puna, problemi është diku tjetër. Shefi komisariatit të policisë Kurbin vjen sot me 100 polic, 4 furgona dhe u bën presion psikologjik, terror psikologjik banorëve të lagjës, ku i thotë, merrni tani mas, bëni padin në gjykat. Po për çfarë bëj padin në gjykat kur un jam rregull? Nëse Guroret janë rregull, ta bëjnë Guroret. Po. Ne që të jemi sakt me terminologjinë, ne nuk kemi bllokuar rrugë. Këtu automjetet kalojnë. Ne kemi bllokuar kamionët që janë biaks. Këtu është zonë urbane, është lagje qyteti. Jemi lagje Demokracia Mamura. Shkolla është 50 metra vjerore nga këtu, që kalojnë fëmijët dhe fëmijët janë të detyruar ngjeshen për muri kur kalojnë kamiona, sepse kamionët kanë dhe i gjotë bukur që kur shkëmbehen me njëri tjetrin, hipin në trotuar dhe ju ftoj të filmoni kolektorët e pusetave që janë gjithë të thyera nga pesha tonazhit. Ne do flem këtu. Do rrim ditë natë. Këtu kemi 5 ditë, sot është dita 6 dhe ne do rrim këtu. Dhe me që jemi në shtet terrorist, let na vënë për muaj dhe let na vrasin, na pushkatojnë si në bazë nenit 5 të agitacionit dhe të propagandës të Enver Hoxhës. Çfarë ju them unë? Ne nga ana ligjore jemi në rregull. Ju falenderoj. 3 i kena dhon leje kryetarit të bashkisë. Tani nuk bëjmë më. Fëmijët janë baldët. Kena mort, kena darsim, kena gjithë. Na kena bloku rrugën për të noshin e ronë. Nuk blokim rrugën na për mjetët e vogla. Për të noshin e ronë, na kena bloku më rrugë. Falim derit për ju. Nuk duhet të përsëris para folësit e mi, që të gjithë ato probleme që kanë ngritë për para e në të vërteta. Unë duhet të shtoj, kryetaria bashkisë, si pas takimit që ka bo me ne, dhe ka marrë për sipër, ka marrë angazhim që në kryt mujt dhe dvej tabelin në lim qarkullimi për mjetet e tonajit lartë, në qofë se i ka ngellë sa do pak moral, të mbaje të marri masat, të mledhi Këshillin e Bashkisë dhe të vendosi tabelin mos në lojë e këtu natë ditë më rrugë, të vendosi tabelin të blokoje mjetet e tonajit lartë, i baj thirje spakut, në mënyrën ma urgjente, të kontrolloje, të verifikoje masakrën mjedisore që është bërë ke Guroret, duke i vu flakën brezit pyor dhe mas 15 ditë të bi Guroret si kërpurdha. Nuk e dim se sa janë atë 17, 20, 30, asë një se di numërin e vërtet, prej këtu e deri në Pisrak me Guroret.
qëndroni këtu ju? Ne do të vazhdojmë qëndrojmë këtu. Nëse policia do të heshi si gur, si kena vune për të bllokuar kamionet, unë do të marr krevatin portativ dhe do flej këtu.